Histori Shqiptare mundësohet nga Sigal, Unika Group Austria. Mendo momentet që të ndryshojnë jetën. Mendo një familje të lumtur dhe të shëndetshme. Siguro shëndetin, duke filluar nga 150 euro në vit dhe përfito një kontroll shëndetësor të përgjithshëm në vit, kontrolle diagnostikuese dhe shpenzime për medikamentet. Nëse dëshiron të sigurosh shëndetin, ka vetëm një emër: Sigal, Unika Group Austria. Kush hap një portë shkolle, ka Chelsin që hap dyert e lirisë. Është kjo thënia e famshme e ish presidentit amerikan George Washington. Dilema e prindërve në të gjitha kohrat ka qenë se cila portë duhet të hapet për edukimin e fëmijës së tyre. Kjo dilemë është më e fortë në Shqipëri, kur sistemi ynë arsimor është tronditur për shkak të tranzicionit. Unë po ka përceva këtë portë që ju pat, për tej së cilës ne gjejmë një tjetër vizion të shkolluarit të fëmijës, edukimit përmes zhvillimit të arsyes, mendimit kritik, kërkimit shkencor, njohjes së kulturave të tjera dhe të shprehurit në gjuhë të ndryshme. Ndodhem në Albanian College, për të cilën Shqipërisë ju desh shumë vite pritje që ky model edukimit të vijë dhe të krijohet një brez krejt tjetër. Këtu po ndërtohet një brez që mendon ndryshe, me mendje të hapur. Një brez që do të përpiqet të krijojë një botë më të mirë dhe më të paqme nëpërmjet të kuptuarit ndërkulturor dhe respektit. We use critical and creative thinking skills and analyze and make responsible action on complex situations. We are thinkers. We express ourselves in more than one language and in many ways. We work to understand our strengths and personal development. We nurture our curiosity. We know how to learn independently and with others. We show empathy, compassion, and respect. We act in integrity and honesty. We explore knowledge across a range of disciplines. We appreciate the values and tradition of others. We work independently to explore new ideas and innovative strategies. Nxënës shqiptar dhe të huaj kanë besuar ndërtimin e personalitetit të tyre dhe marrjen e njohurive tek kjo shkollë, e cila ka standarde ndërkombëtare. This system is not necessarily unique, but certainly is well constructed. The way we teach, the way we learn here is based on research. It's based on many decades of experience.
And also, it's also successful because of the qualifications of our teachers, for example. Everyone here has a degree of what they teach or how they teach. They also have licensing and qualifications from their own home countries, whether that be United States, Britain, Canada, China, France. And so we do offer not just the information, the books, the facilities, the library, but we also offer world-class teachers. The people here are intelligent and hardworking and kind and caring and inquisitive, and it needs to be seen by the world. So the fact that we have the opportunity to be here and work with these families and children means that we get to bring what each of us in our experience and training has learned elsewhere. So like I mentioned, I'm from the US, but I've worked in IB schools in Mexico, Honduras, and Singapore. So naturally, I will bring all that I've learned from that. I've also worked with people from the United Kingdom, Australia, New Zealand, South Africa, India, China, Japan, Thailand, Vietnam, the Philippines. Like being in Singapore alone, I had colleagues who brought a multitude of perspectives that I learned from in my time there. Misioni Albanian College është transformimi I sistemit tradicional të edukimit. Kolegji I parë u hap në qytetin e Durrësit 2 vite më parë me 4 programe studimi. Një vit më pas, kolegji tjetër u ngrit në Tiranë. The book could fall from here to here. Or the book could fall. So the book falling off the table onto the top of the building. So here at Albanian College Tirana, we believe in a holistic education, meaning that instead of just teaching the subjects for English and Albanian and history and science and math, we take an integrated approach, which means that all of our subjects are integrated into their learning. So if they are learning about how living things go through a process of change, then what they're going to do is they're going to integrate their science experiments. They're going to be reading and writing about those experiences. Their math, they're going to be integrating the math with it. They're also going to integrate art or PE or music. And so everything comes together, and it makes students are able to make connections across the curriculum, and they're also able to have a deeper understanding of what they're learning. It's warmed up a little bit. We'll try it now just with it sitting and see if there's any change in between this. He did this pushing on the gas pedal, right? Mister, my observation goes like this phase that I learned. Okay. All right. So what we'll do is we'll head back into the classroom. We are doing an inquiry unit. It's a science-based unit on energy, talking about renewable and non-renewable energy right now. Why is it important for the kids this method? It's important for the kids to come out and be able to see and experience these things because it makes it much more real. It makes the learning much more impactful for each of the children. Whereas if we were just on the board talking about energy, it wouldn't make it as personal to them. They wouldn't really know what it is so much. This way they can actually see it in action, because energy is a very abstract concept, and so they can actually see this in action. Anybody do number 5? Yes, Cindy did it. Because we are cutting too much trees. We're cutting too many trees, but why, like number 5, what did we cut the trees down for? That was Cindy's. Yeah, no, I'm just asking you. Look at number 5, Brenda. Why did we cut down all of those trees in that picture? Jam ulur në një bank të klasës së 5 dhe zakonisht kur ulesh në një bank shkolle, prej që profesori të jetë përballë, të shpjegojë orë pas ore dhe ti të mbash shënime, të përpiqesh ti fiksosh të gjitha çka ato thot. Por nxënësi nuk është një kuti boshe, e cila mund të mbushet vetëm me leksione, sepse në kushte të tilla mësimi do të jetë I lodhshëm, nxënësit do të stresohen. Ndaj këtu në Albanian College ka një tjetër model. Mësuesi qëndron në qendër dhe ai është për të ndihmuar secilin prej tyre që të zhvillojë
të menduarit, të zhvilloj krijimin dhe të zbërthej temën që u jepet. Në këtë mënyrë, mësimdhënia bëhet më argëtuese dhe orët kalohen pa u ndjerë. We're focused on inquiry, which means that the students are really guiding their learning. They're looking at information and developing their learning based on what they're finding. Mësuesi në këtë koncept është në qendër, nuk është përpara klasës, është në qendër. Gjithë fëmijët janë rreth rrotullti. Fëmijët arrin në një përfundim, në një aksion, në një vërtetim, në një logjik, duke shkuar të udhëhequr nga mësuesi, po arrin vetë dhe për më tepër duke i prekur gjërat. Kjo pjesa e laboratorëve që na mungon nëpër shkollat publike për fat keq, këtu ti e shikon të realizuar, edhe e shikon që fëmia nuk ka nevojë të bëjë gjithë atë sforcon pasdite për të mësuar me ty, sepse i ka kuptuar gjërat jashtëzakonisht shumë mirë që në procesin e mësimit. Zbërthimi një teme bëhet në mënyrë argëtuese, përmes kërkimit dhe praktikës në laboratore. The lab work, I like it very much because we do very important experiments like the DNA, and when I do it, I fix it and I learn it in my mind. Science is my favorite subject. I just like understanding how the world works. I'm fascinated by things. So as you can see, we have extracted the DNA from this whole from this red part and took like a pinky part with a lot of bubbles. The bubbles are kind of like gooey. So as you can see, we can extract it easily and put it in a container. We have got some of it right here. It's not a big amount, but it's good for what we're trying. It's more of a gooey liquid substance. We need to get a big amount here. Do you like this lesson? Yes, I liked it a lot. Philosophy of our education, it's holistic. We're looking at the entire child. We're not just worrying about their math score or their science ability. We're worried about them if they can communicate, if they can research, if they can play a musical instrument, if they are able to garden after school, if they're able to work together as a team, if they're able to do art. So this holistic education is really important to us, and we believe that's the best way to address education. And we hope that parents will come and talk to us and understand what we do, and also do some research on their own. Ky kolegj i ngjan një oazë të shkëputur nga pjesa tjetër e realitetit në Shqipëri. Nxënësit janë gjithnjë në aktivitet, të qetë dhe në kërkim të informacionit. Here they learn not just content and information, but they learn how to work together, they learn how to communicate their knowledge, they learn how to research, write, and they learn to study. They learn to organize their time. They learn how to use a library. They learn to interact with people as equals and colleagues in learning. Ajo që të bën përshtypje është se kudo gjen punime të nxënësve në përmure. Madje dhe dyert e klasave janë kthyer në garë mes tyre se kush bën krijimin më të veçantë. Samir, is this you? No, this no. is definitely a Samir thing. No, the yellow one, no. Then who spent all this energy cutting these up into small? And then you got this glue out. All right. And then your knife too. And then we put some of the paints back. In this class, we really like to try to recycle as many materials as possible. With the issue of recycling in this city and all over the world, trash is becoming a global problem. And we like to reuse as many different materials as possible. So our last project was recycled materials instruments. So they had to make musical instruments using anything that they could find around them. They could not buy anything new. I really like designing, so I like this class. I like creating things, so it's really cool. This class is really cool.
mendoj një çast të lumtur më shumë. Me sigurimin kasko tek Sigal Unika, mbroni makinën tuaj nga dëmtimet aksidentale, thyerja e xhamave, vjedhja, katastrofat natyrore, zjarri dhe dëmtimet në parkim. Mendo makinën, mendo sigurimin kasko. Vetëm tek Sigal Unika Group Austria. Formula e këtij kolegji është edukimi gjithëpërfshirës. Këtu nuk mësohen vetëm lëndët bazë. Përveç tyre, kanë në program orën e teatrit, artet vizuale dhe mësimin e një vegle muzikore. Ndërsa aktiviteti fizik është krejt ndryshe. Ushtrojnë të gjitha sportet, si basketbolli, volejbolli, tenisi, kërcimi, yoga, si dhe mësohet noti. Nice. Okay, don't look at me, smile. Look pretty, don't look at the camera. Smile and pretty. Good, watch the nose. Mësimi zhvillohet I gjithë në gjuhën angleze, por mësohen dhe gjuhë të tjera, si kinesishtja dhe frëngjishtja. Një nxënës I këtij kolegji I jepet mundësia të mësoj të gjitha disiplinat për të kuptuar në fund pasionin që ka dhe për të qenë I përgatitur për jetën në tërësi. We try to make everything integrated because if students are able to make connections, then they're able to understand the content much easier than every subject being single and not connected at all. That makes it harder for students to understand what's happening. Të gjithë prindërit kërkojnë shkollën më të mirë që fëmia të përgatitet për të përballur me tregun e punës. Pikërisht këtë filozofi ka modeli në Albanian College. And we understand that parents are concerned about their children. That's, our concern also. I am an international educator with 25 years experience in the international community. So the success of our students is critical to my success as an international educator. It's critical to my reputation. So we, as educators here in this facility, we understand that our students must be successful, and that reflects well on us. Basically, I would say that if we have a motto here, it is that we want people to be respectful and we want them to try their best, and it should be okay to fail and learn from your mistakes. We know that if you're able to do these things and do them well, you're going to succeed out in the real world. And that's what we're really preparing our students for. It's not for school, it's for going out in the real world and making a change. Albanian College në Tiranë dhe në Durrës është një nga 4500 shkollat që kanë këtë program në botë. Njihet si shkolla e liderëve të ardhshëm. Really structured, organized way to shape our children's
views of the world and help them open their minds to see that international perspective. So they will become internationally minded citizens of Albania, and yes, they will be the future leaders because they will be able to see the bigger picture. Good job. Where is E? Fëmia merret në moshën 3 vjeç për ta përgatitur derisa mbush moshën për universitet. Kush mbaron këtë kolegj, pranohet në të gjitha universitetet e botës. Le të shohim se çfarë ndodh në një ditë të zakonshme në klasat e moshave më të vogla. Chalk on a chalk. Yeah, see, you can see the chalk. The teacher does. Yeah. Fëmijët, nëpërmjet lojrave krijuese, mësojnë alfabetin. The chalkboard. Të kompozojnë emrin e tyre apo të mësojnë emra objektesh dhe profesionesh. So here in early years, we have we do activities, hands-on activities, so the children are learning by doing different things and having fun with each other. And it's very student-directed, so we try and do things that they enjoy doing, and so they're learning through what they're interested in. And they're working together, so they're socializing and learning and having fun. Mësuesit bëjnë ç'është e mundur që të zhvillojnë logjikën të parashkollorët dhe pavarësinë. We really focus on how the child can get used to school, how they have fun through learning. As I said earlier, we have lots and lots of fun in our early years. We explore different materials, we have toys, we have different artistic materials. So even though we go to art class, we also do art all the time in the class. Që në vitin e parë mësojnë përgjegjësitë. Mjafton të shkosh në orën kur drekojnë për të parë që edhe më të vegjëlit, sikurse të rriturit, pastrojnë pjatat dhe I vendosin ku duhet. Nuk ka diferenca mes fëmijëve. Të gjithë mësohen t'i bëjnë gjërat vetë. Të gjitha shkollat natyrisht që kanë biblioteka, por kjo bibliotekë këtu ka një veçanti, pasi brenda sipërfaqes ka hapësira të ndryshme me akomodime sipas grup moshave, ku nxënësit mund të lexojnë libra, mund të lexojnë revista të ndryshme, por të bëjnë kërkime edhe në kompjuter. The kids come in with their eyes open and say, look at all of these books, what can I do? And I try to instill some interest in reading and the joy of reading and the fun it is to look at all of the different books, especially the young ones love the books. And the older students come in needing things for their classes or needing a novel that they might want to read for pleasure. And I help them find that with the catalog. We have an online catalog. Një tjetër e veçantë është se nxënësit në Albanian College e kanë si detyrim që 1 minutazh ta shpenzojnë brenda bibliotekës sipas literaturës që u rekomandohet nga mësuesi që gjithmonë është e lidhur me lëndët përkatëse. Our students come in and immediately come and get a computer to do some research, or they ask for help finding materials. They want things for research. They want to read books. Sometimes I have students coming in and we read a story and then they check books out. A lot of learning goes on in here, I hope. We have about 1,000 titles and we have just ordered over 1,500 titles to be coming soon, and we're excited about that. And we have more computers coming and the students are here as much as possible and they love coming here. Për këtë sistem të avancuar edukimi, nuk është e rëndësishme që nxënësit të shkëlqejnë vetëm në teste, por të mësojnë të përqasen ndaj ambientit dhe të jenë human. Programi Albanian College është ndërkombëtarisht I njohur I suksesshëm. Nga universitetet më prestigjioze të botës, ky program konsiderohet
si gold standard i edukimit para universitar. Në Albanian College, ky program zhvillohet me një staf mësimdhënës amerikan, të cilët përcjellin kulturën dhe eksperiencën e tyre me objektivin e edukimit të fëmijëve për të bërë pjesë e leadershipit global në ekonomi, biznese, art dhe kudo. Është një risi dhe një mrekulli për qytetin tonë, që kemi këtë kolegj në qytetin e Durrësit. Dhe është një mirësi shumë e madhe për gjithë ato fëmijë që kanë dëshirë të studiojnë në këtë shkollë. Edhe unë si gjithë prindrit mundova që të plotësoj dëshirën e djalit, por gjithmonë duke ditur se cilat janë arritjet e kësaj shkolle kudo në botë, duke patur një kurrikull shumë të pasur dhe një mundësi për të ardhmen e djalit tim. And Albanians are proud of Albania and their heritage and the country and identity. So I'm sure that anyone who goes through this program will remain true to their country and contribute back to it. 10 years from now, 20 years from now, first, hopefully you see a lot of Albanian colleges in the country thriving, and hopefully you see all those students in those schools going through our inquiry-based, student-focused programs, becoming the best people they can be and internationally minded. Ambicia e këtij investimi është që ky model edukimi të shtrihet edhe në 6 qytete të tjera të Shqipërisë, duke u dhënë mundësi prindërve të bëjnë zgjedhjen e duhur për të ardhmen e fëmijës së tyre. Histori Shqiptare mundësohet nga Sigal, Unika Group Austria. Mendo momentet që të ndryshojnë jetën. Mendo një familje të lumtur dhe të shëndetshme. Siguro shëndetin, duke filluar nga 150 euro në vit dhe përfito një kontroll shëndetësor të përgjithshëm në vit, kontrolle diagnostikuese dhe shpenzime për medikamentet. Nëse dëshiron të sigurosh shëndetin, ka vetëm një emër: Sigal, Unika Group Austria.